Gjykata e Maqedonisë ka dhënë verdiktin për antarët e grupit të Kumanovës, të cilët janë dënuar në total me 746 vite burgim, ndërsa vetëm 4 prej tyre janë liruar nga akuzat. Trupa gjykuese ka vendosur burgime të përjetshme për 7 antarë, të cilët janë Andi Krasniqi, Demsheu, Fadil Fejzullahu, Nasuf Beqiri, Valdet Zekaj, Beg Barja dhe Fejzullah Rushitovski. Prokuroria ishte mjaft e ashpër në pretendimet e saj, ndërsa kërkoi burgim të përjetshëm për të 37 akuzuarit. Megjithatë, pasi dëgjoi argumentat e palës mbrojtëse, gjykata ka zbutur disa prej qëndrimeve. Gjykimet variojnë nga më minimali, i cili është 8 vite burgim, e deri tek burgimi i përjetshëm. Organi akuzës i fajson antarët e grupimit për terrorizëm, pjesëmarrje në organizatë terroriste, si dhe sulmi armatosur ndaj institucioneve shtetërore dhe më konkretisht ndaj rajonit të policisë së Kumanovës. Sipas relacioneve, grupimi i lagjes së trimave mblodhi sasi të konsiderueshme municionesh, duke formuar kështu një grupim me prirje terroriste. Nga ana tjetër, avokatët shprehen se qëllimi i tyre ka qenë mbrojtja e disa të drejtave të shqiptarëve në këtë rajon. Pala mbrojtëse artikuloi gjithashtu se ka patur një sër parregullsish në procesin gjyqësor. Sipas tyre, shqyrtimi i çështjeve dhe i provave ka qenë jo transparent, ndërsa theksohet gjithashtu se pjesëtarët e grupimit janë keq trajtuar gjatë mbajtjes së tyre në ambientet e paraburgimit.